Ky cens vlerësojnë në teritorin shqiptar në datë 18 shtator 2023 2.412.113 banor. Këtë të premtë të Instituti Statistikave ka publikuar të dhënat e censit që u zhvillua në vendin tonë në muajt shtator. Këtë të premtë të Instituti Statistikave ka publikuar të dhënat e censit që u zhvillua në vendin tonë në muajt shtator nëntor 2023. Nga të dhënat e popullsisë, në Shqipëri rezultojnë mbi 2.4 milion banor. Krahasuar me të dhënat e vitit 2011, në vendin tonë Shqipëria është kurur me 420 mijë shqiptar. 54.9% e popullsisë në vendin tonë rezulton e martuar, kurse 36.6% rezultojnë beqar. 32% e popullsisë jeton në Tiranë, ndërsa sa i përket shtetësisë, mbi 2.1 milion janë shqiptar, grekja 23.485, egjiptian 12.375, kurse pa përgjigje janë 13.000 banor. Sa i përket besimit fetar në Shqipëri, janë mbi 1.1 milion besimtar të fesë islame. Musliman bektashi janë 115.000, të krishterë katolik janë mbi 200.000, kurse të krishterë ortodoks janë mbi 173.000.